Sot, ekspertët tanë në bashkëpunim me anëtarët e Komisionit për Reformën Drejtësi, të cilët duhet i përgëzoj gjithë bashku në ndretimin e Zotit Halimi, kanë përfunduar dhe paraqitur në kuvent opinionin e opozitës që do të dërgohet zyrtarisht në Komisionin e Venecias. Çdo forcë politike kundërshtare që mbështet në qëndrimet e saj, gjithë përfshirjen dhe konsensusin bazuar mbi opinionin e Venecias, i shërben zgjidhjes, i shërben reformës dhe përshëndetet prej nesh, qoftë Partia Socialiste, LSI, a çdo parti tjetër. Do të ishte absurde që ne të bënim ndryshe dhe këtu merë përgjigje edhe fushata primitive, sigurisht e instrumentalizuar rreth tashtu quajturit afrim të Partisë Demokratike me lëvizjen socialiste për integrim, me qenë se kjo e fundit ka refuzuar ashtu si dhe ne draftin e një anshëm të Ramës dhe po kërkon konsensus dhe përfshirje të opozitës. Ne e përshëndesim këtë qëndrim, lëvizje socialiste për integrim. Do donim që Partia Socialiste të vinte sa më shpejt tek një qëndrim si rrugëzgjidhja e vetme për t'i hapur rrugë reformës. Punojmë së bashku për reformat e mëdha, të përqafojmë konsensusin, siç bëm me ligjin e dekriminalizimit.